Even the pimps in the crib, ma. Drop it like it's hot. Drop it like it's hot. Ka lënë plot 205.000 dollar në Itali dhe këtë e ka bërë pa dëshirë. Reperi dhe producenti i njohur amerikan Snoop Dogg është ndaluar të shtunën nga policia italiane, teksa po udhëtonte nga Kalabria për në Londër. Siç raportojnë mediat ndërkombëtare, por edhe ato italiane, ylli të muzikës janë gjetur me vete në aeroport 422.820 dollar. Por ligji italian parashikon se shuma më e madhe me të cilën mund të udhëtojë një pasager nuk duhet t'i kalojë 10.000 euro. Për këtë arsye, policia financiare i ka mbajtur reperit Snoop Dogg 205.933 dollar. Ylli i muzikës kishte mbritur në zonën e jugut të Italisë disa ditë më parë me avionin e tij privat, pasi ishte ftuar për një performancë në Monte Paone. Mësohet se ai ka deklaruar në polici se shuma e parave i nevojitej për të paguar bandën muzikore që e shoqëronte. Policia financiare ka deklaruar se do të nisë një investigim për koncertin që Snoop Dogg pati në Itali dhe për mënyrën se si ai u paguam.